Kristine Palokaj Perkola ka mbaruar studimet e edukimit muzikor dhe muzikologjisë në Universitetin e Prishtinës dhe është në përfundim të studimeve të doktoratës në muzikologji në Universitetin e Zagrebit. Ajo është bashkautore e librit Solfeggio Fillestare dhe monografis Dy jetë për muzikën që i kushtohet kompozitorit Regio Mulliqi dhe këngëtarës së madhe Nezhmie Pagarusha. Kristina Palokaj Perkola shquhet për punën e saj si pedagoge e muzikës. Kristina, mirëse erdhe në Muza. Përshëndetje, mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që sot pra kemi një të ftuar, një studiuese e artit muzikor, po ashtu edhe një pedagoge, një mësimdhënëse fantastike e solfegjos. Për fillim, si ka qenë rrugtimi yt në muzikë, Kristina? Cilat kanë qenë fillet e para? Fillet e mia në muzikë janë shumë të hershme realisht, sepse ka qenë nëna ime ajo që e ka zbulu talentin tim, duke më pa të lujt në një tip synthesizeri të vogël dhe ka insistu që të bije në kontakt me ndonjë mësimdhënës të muzikës për me pa dhe me zbulu nëse unë realisht kam vesh për muzikë dhe mund të vazhdoj shkollim muzikor. Edhe ajo e para që realisht më ka testu edhe ka zbulu talentin tim, ka qenë e ndjera profesoresha Veronika Mjeda, e cila sa po më ka pa, më ka testu, i ka thonë nënësime që pa tjetër me e dërgun shkollë të muzikës është shumë e talentuar. Dhe që në moshën 7 vjeqare kam fillu të mësoj pianon, tek po ashtu profesoresha e ndjerë Hadije Gjinali, dhe nuk jam da asë njëherë. Kam kry shkollën fillore të muzikës, shkollën e mesme, pastaj kam vazhdu studimet, bachelor, ku kam kry dy drejtime, edhe drejtimin e pedagogjisë përgjithshme muzikore, edhe drejtimin e muzikologjisë me profesorin e ndjerë Angel Berisha. Pastaj kam përfundu studimet e magistraturës me profesorishën Besa Lusha dhe që nga viti 2017 ndjek studimet e doktoraturës në Universitetin e Zagrebit në drejtimin e muzikologjisë, ku kam pas fatin me qenë në klasën ose të kem mentor njërin prej emrave më të mëdhenj të muzikologjisë kroate, që është doktor Stanislav Tuksar, të cilit përjetësisht i falenderohem për gjithë punën që e ka bo me mu edhe që realisht më ka sjell këtu ku jam sot. Duke qenë se unë vi prej një vendi ku zhvillimi i, le themi, aspektit studimor të artit muzikor nuk është shumë i zhvilluar, sepse ne e dim që kategorit kryesore që kontribuojnë në fushën e artit muzikor janë krijuesit, interpretuesit edhe studiuesit, kështu që këto dy kategoritë e para tek ne janë dëshmu efektive dhe të suksesshme, kurse për fat keq muzikologjia asnjëherë nuk ka arrit të përcjell hap pas hapi zhvillimin e dy kategorive të para. Prandaj, duke qenë se unë vi prej një vendi ku muzikologjia nuk njihet si një muzikologji shumë e zhvilluar, normalisht që kam zgjedhë për temë dhe diçka që lidhet me të arriturat e vendit tim. Prandaj, tema e doktoraturës është historia artit muzikor dhe muzikologjisë në Kosovë, që nga vitet e pas luftës dytë botërore, pra nga vitin 1945 deri në vitin 2020, por më duhet të theksoj këtu që nuk është një punim që fokusohet vetëm në aspektin, le të themi, historik edhe të dokumentimit të biografive të krijuesve ose të performuesve, por është një punim gjithë përfshirës që fillon me disa kapituj të gjatë për zhvillimet muzikore edhe të para luftës së dytë botërore, sepse jo gjithçka ka filluar tek ne në vitin 1945. Kam filluar zhvillime më intenzive dhe më kontinuitive, por mos të harrojmë që baza e zhvillimeve muzikore paraprakisht ka qenë, le të themi, jo shumë dimensionale, por e fokusuar kryesisht në amatorizmin edhe në folklorin tonë burimor, sepse
që prej shekullit të 19 ose prej vitit 1870 në Kosovë ka funksionuar kori i kishës së zoja ndimtare në qytetin e Prizrenit, që ka qenë kër i kishës, por që paraqet një prej formacioneve më të hershme të këndimit koral tek ne. E mos të flasim pastaj për një sër formacionesh të tipit të shoqërive kulturore artistike që kanë qenë të shpërndara në pothuajse gjitha qytetet edhe fshatrat e Kosovës. Unë në temën e doktoraturës po ashtu i kam të listuara sipas regioneve të Kosovës, mos të them të gjitha, po gjitha ato që unë kam mundur t'i gjej, të gjitha ato pra që i kam gjetur, shoqërit kulturore artistike dhe nga ulumtimi rezultant që gjatë viteve të, që nga vitet e 40-ta deri në vitet e 80-ta në Kosovë kanë operuar mbi 200 shoqëri kulturore artistike. Duket se në Kosovë ka pasur 4 ditë jetës muzikore, por se mungon ajo halka e studimit, më thanë, të kritikës dhe muzikologjisë, më thanë. Pse, çka mendon, pse ka ndodhur kjo? Pse jemi mbrapa në këtë aspekt? Për që jemi mbrapa, jemi mbrapa, edhe jemi shumë mbrapa, sepse literatura jonë muzikologjike është shumë e vobekt. Arsyet, nuk e di, mund t'jenë të shumëta, por disa që mund t'i përmendi janë që akoma në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin e Muzikës, nuk ka studime në drejtimin e muzikologjisë, dhe kur mungojnë, nuk ekziston si degë, është hapur vetëm një herë, ku kemi përfunduar studimet vetëm dy studente, dhe është mbyllë. Kështu që studimet në drejtimin e muzikologjisë nuk ekzistojnë. Në momentin që nuk kemi studime adekuate, atëherë s'kemi se si të kemi edhe muzikolog që do të kishin studiu dhe do të ishin profesionalizu në këtë drejtim. Si rezultati kësaj punet të gjatë, më thanë Arsi, është edhe kjo libër pra solfeggio fillestare që dedikohet klasës parë. Po, grup moshave të vogla. Ky libër ka arë si rezultat i eksperiencave të mia dhe të kolegës time të Violetës, sepse që të dyja atë jemi të lidhura me lëndën e solfeggios për një periudhë shumë gjatë, unë kam afro 15 vite, ajo ka mbi 30 vite, aktivitet aktiv. Dhe normalisht që në bashkëbisedime tona, gjithmonë kemi hasur në pikat të përbashkëta, edhe gjithmonë jemi pajtuar për faktin që kemi vuajt realisht për faktin që përna mungën literatura në gjuhën Shqipe, edhe në një moment saktum, thamë po pse ne nuk po bëjmë diçka kure kemi përgaditjen profesionale, bagajin, përvojen, gjitha këto, edhe që nga viti 2016, kure kemi fillu, kështu pikën e parë në fletë, kemi punu për afro 4 vite, nështë jo shumë intenzivisht, por me periudat të caktuara dhe ka dalë në dritë ky libër që është libër që i përmbledh gjitha ato që janë të nevojshme, por edhe që ka dalë të suksesshme, metodat suksesshme si rezultat i punës sonë pikrisht me fëmi. Me qenë se në përgjësi mungon literatura profesionale, në këtë rast literatura pra librat për nëzënsit e shkollës së muzikës, një libër si solfeggio fillestare është shumë e nevojshme për më të veçlit. Apo mësojnë nxënësit me këtë libër? Tash kjo është një çështje krejtësisht tjetër, sepse për fat të keq në Ministrinë e Arsimit këtu tek ne ende nuk është miratu ky libër si libër shkollor, sepse fillimisht duhet të përpilohet kurrikula për shkollat profesionale, si që është shkolla e muzikës, e pastaj në bazë të asaj kurikule të përpilohen edhe librat shkollorë. Kështu që pa u kry këto procese, të gjitha librat e shkruara në fushën e artit muzikor që mund të shfrytëzohen nga nxënësit, nuk mund të hynë si librat të miratuara nga Ministria e Arsimit, sepse ky libër nuk është libri vetëm, ka edhe librat kolegëve të mi që i kanë shkruajtur për lëndë ndryshme, siç janë librat e profesorit Kujtim Nushi, Teoria e Muzikës dhe Harmonia, që shfrytëzohen nga nxënësit sepse janë literaturë në gjuhën shqipe, por nuk janë të miratuara nga Ministria si libra shkollorë. Dhe për fat keq,
libri nuk shfrytëzohet nga nxënësat e shkollës, as tonë, po as shkollave tjera në Kosovë, si libër shkollor. Fryti i punës tënde, studimore, si muzikologe, është edhe ky libër këtu. Pra është libri monografik, dy jetë për muzikën, që i kushtohet Regjo Mulliqit dhe Neçmi Pagarushës, monografi me rastin e 190 vjetorit të lindjes të këtyre dy artistëve të mëdhenj të muzikës shqiptare. Si u lindi ideja për të shkruar këtë libër? Prap duhet lidhem me hulumtimet që i kam bërë gjatë procesit të studimeve doktoraturës dhe duke gjetë materialet shumëta edhe me që lidhen me këto dy figura, si që është Regjo Mulliqi dhe Neçmi Pagarusha, normalisht më ka lind ideja që do të ishte mirë që të sjellin një studim monografik, jo vetëm për njërin, po për të dytë, sepse këta dy personaliteti i ka lidh jo vetëm dashuria për muzikën, po dhe dashuria për njëri tjetrin, sepse kanë qenë çift bashkëshortor. Dhe gjatë hulumtimit, gjithmonë materialin që e kam gjetë lidhur me këto dy figura, gjithmonë e kam dhënë në një folder të veçantë dhe paralelisht pastaj kam punuar në të dy, le të themi, projektet. Dhe jam shumë e lumtur që ka dalë në dritë ky libër pikrisht në këtë përvjetor, sepse intenca ime kryesore ka qenë që ky libër domosdoshmërisht të dalë në vitin 2023, sepse është e rëndësishme të dalë në disa përvjetor të rëndësishëm. Unë kam thënë që është fat me jetu në të njëjtën kohë me personalitete të shquara jo vetë artit muzikor, po dhe të fushave tjera, sepse ke mundësi me kap në kohë reale zhvillimet rëndësishme të historisë njerëzimit, po pastaj nëse nuk e ke këtë privilegj, atër prapë është fat, kur i kap kësi përvjetor të rëndësishëm, si që është 100 vjetori i Regjo Mulliqit dhe këngëtare së famshme Neçmi Pagarusha. Ka shumë librin me shkruajt, ndoshta vetëm për njërin ose vetëm për tjetrin, por qëllimisht kam dashur ta bëj për të dytë. Kanë qenë pandashëm edhe kam pas një lloj sinergjie, le të themi, që kanë plotësuar njëri tjetrin, sepse në për intervistat e tyre individuale, ndoshta më shumë Neçmi apo edhe Regjo Mulliqi kanë thënë që asnjëri apo rrugtimi i asnjërit nuk do të ishte i njëjtë, po mos kishin qenë bashkë. Po. Besoj se publiku dhe gjithë dim kanë aq të njohur dhe të bukur të Bareshës, të kënduar nga Neçmi Pagarusha, të kompozuar në bas të muzikës popullore, pra sepse Regjo Mulliqi njihet për këtë, për përpunimin dhe për ato margaritartë e muzikës popullore. Krahas Bareshës, besoj ke sjellë dritë, ke studiuar edhe gjithë krimtarinë e Regjo Mulliqit si kompozitor, sepse kam përshtypjen se në opinion njihet më shumë ti kjo këngë, por me gjitha të publiku di pak për jetën dhe krimtarin e Regjo Mulliqit, për cilën besoj ti e ke sjellë në dritë në këtë libër. Pa tjetër, libri është i ndarë në, le të themi, në dy pjesë, pjesa e parë, ku i kushtohet jetës dhe veprës së kompozitorit Regjo Mulliqi, ku përfshihet edhe jeta e tij personale, sfidat, burgu, shkollimi në medrese në Shkop, fillet e para të krijimtarisë muzikore, pastaj opusi i tij krijues përgjatë viteve dhe mbi të gjitha është e rëndësishme të potencohet që Regjo Mulliqi është kompozitori që gëzon epitetin e të qenurit kompozitor i parë profesionist në shumë gjini muzikore tek ne, sepse ka kompozuar simfoninë e parë tek ne në Kosovë,
veprat e para të muzikës kamertale, ka kompozu veprat e para të muzikës vokalo-instrumentale, si që është kantata poema për ata, ka kompozu muzikë filmi, dhe mbi të gjitha, unë mendoj që është kompozitori i parë, i afirmuar edhe në skenën ndërkombëtare, sepse veprat e tij janë luajt edhe jashtë territorit të Kosovës, e mos them edhe jashtë territorit të ish Jugosllavisë. Për shembull, është vepra e tij ose veprat e tij janë zgjedhur që në vitin 1967 të luhen ose të interpretohen në valët e Radio Vienës me rastin e vizitës së presidentit atëhershëm shoku Tito që i ka bërë shtetit të Austrisë. Dhe e kam thënë edhe në një prej intervistave tjera që mos të harrojmë që kompozitorët në atë periudhë nuk janë ndarë në baza nacionale, kompozitor shqiptar ose sërb, po janë quajtur të gjithë kompozitor jugoslav, kështu që edhe Regjo Mulliqi është trajtuar si i tillë. Por është kjo. Një kartolin nga Austria, dy vepra të Regjo Mulliqit në valët e Radio Vienës në vitin 1967, ku ka marrë një kartolin prej miku të tij që po i tregon që veprat janë ekzekutuar atje dhe është e botuar në gazetën e Rilindjes. Regjo Mulliqi sigurisht që në opinionin e gjerë njihet më së shumti me veprën e tij të famshme Bareshën që ja ka kushtu normalisht bashkëshortes e tij Nexhmie Pagarushës, sepse pothuaj se të gjitha veprat që i ka kompozu për vokalin e sopranit, i ja ka kushtu Nexhmie Pagarushës, nga se Nexhmia ka posedu një diapazon apo një shtrirje edhe në tingujt shumë tullt, por edhe në tingujt e lartë, që është një dukuri jo e zakonshme të këtë gjitha interpretuset. Prandaj, ai ka mujt me i bashku të gjitha ato elementet edhe të shprehjes muzikore, por edhe të mundësive interpretative që le të themi vetëm Nexhmia ka mujt me i sjell më së mirti tek publiku. Unë mendoj që asnjë version i Bareshës i interpretuar nga këngëtare të tjera nuk sjell të njëjtin emocion siç e sjell versioni origjinal i kënduar nga Nexhmia Pagarusha. Kur e ka shkruar këtë këngë, a ka pasur për bazë në një këngë të ngjashme muzikës popullore? Apo edhe të flasim do shtare për tekstin pak? Për tekstin e këngës? Thënë të drejtën, në intervistat edhe në shkrimet që i kam gjetë, këngën e ka kompozu në brenda natës. Do më thënë, Nexhmia ka pas të prezentohet në një festival ndërkombëtar jashtë territorit Jugosllavis dhe kam pas me u prezentu ansambli i këngëve dhe valëve Shota, Orkestra Popullore e Radio Prishtinës dhe si që kanë bërë në atë kohë turnetë përbashkëta janë nisë me autobus, kanë shku në vendet të ndryshme edhe
në një prej intervistave Nexhmia a thot unë autobus e kam mësu këngën me interpretu, sepse Regjo Mulliqi deri në minutat e fundit ka qenë me letër në dorë të e shkrujt këngën, edhe unë shprehet ajo, i thojsha shkruje ma shpejt se më duhet me bo prova, unë me ushtru se nuk dinë se kam e mujt me interpretu, edhe Regjia përgjigjet, mundesh ti mundesh. Dhe thot që në autobus e kam ushtru këngën. Do me thonë, edhe orkestra e ka marë partiturën, aty për aty pak kam bo prova dhe është prezentu edhe publiku është fascinu me interpretimet e saj. Kështu që Regjo Mulliqi ka pas një afinitet të krimtaris që shihet që vjen nga një kompozitori madhë, pra nga një bazë fuqishme e ati afinitetit për të krijuar, por që natyrisht pastaj paraqet një ndërthurje në mes asaj që ai e ka ndjenë në shpirt, nacionalizmit të tij dhe veprave të mëdha botërore që ai ka rënë kontakt me to gjatë studimeve të tij, kështu që në këtë vepër por edhe në shumë vepra të tjera ai është mundu me kriju edhe me sjell perla të muzikës klasike që mendoj që në shumicën prej tyre ja ka arritë qëllimit. Po, sigurisht gjatë hulumtimit, sepse ti ke për këta liber, për këta monografi, ke hulumtuar me vite, dhe ndoshta ke hasur edhe të dhëna në aspektin edhe emocional, apo privat, të jetës së qiftit të Regjo Mulliqi edhe Nexhmie Pagarusha. A kështë mundër në da. Shkëpusit diçka interesante, sepse publiku besa është kurioz. Po, realisht takimet e tyre kanë qenë shumë të hershme. Para se Nexhmia të punoj në Radio Prishtinë, kur takimet e tyre pastaj kanë qenë më intenzive, ose mos të themi të përdeqme, sepse kanë punu në të njëjtën në ombrellë institucionale, por thuhet që takimi i tyre i parë ka qenë në Teatrin Popullor të Prishtinës, ku Nexhmia si një vajzë krejtësisht e re, ka marrë pjesë në një konkurs për të pranu edhe për të lujtë, sepse ajo përveç si këngëtare, ajo ka lujtë edhe në disa shfaqje teatrale dhe filma, po që në moshë shumë të re është pranu në Teatrin Popullor për të lujtë në disa shfaqje dhe në atë konkurs në mesin e jurisë ka qenë edhe kompozitori Regjo Mulliqi që ajo as nuk e ka njoftë si kompozitor dhe as nuk le themi ka po ëndër që në të ardhmen ai do të jetë bashkëshorti i saj. Pastaj takimet e tyre janë intensifikuar sigurisht në Radio Prishtinë, por në një prej përgjigjeve të Regjo Mulliqit është diku në libër tash unë nuk mund ta gjej. Po, njëherë, po është diku, thotë që Nexhmia ka qenë jashtëzakonisht e bukur edhe s'kam pas se si të mos dashurohem të. Do me thonë që në momentin e parë, ajo është dashuru në Nexhmie Pagarushën. Kjo ndoshta ka qenë ma e re edhe ndoshta ma vonë i ka lindë dashuria për të, por ai thotë që ka qenë dashuri në shikim të parë. Dhe nga jo dashuri për Nexhmie Pagarushën, ka lindur edhe ato perlat e muzikës të cilat i këndoj me atë shumë male dashuri. Sigurisht, pastaj ata e kanë plëcu njëri tjetrin, e kanë motivu njëri tjetrin, nuk mund të themi që jeta e tyre, jo vetëm bashkëshortore për dhe artistike, nuk i ka pas ato uljengritjet, sepse është e natyrshme që jo gjithmonë të jemi në kulminacion të lumturisë apo të karierës, por që si çdo çift tjetër, besoj i kam pas vështirësit e tyre, por edhe sukseset e jashtëzakonshme që i kanë mri nga një bashkëpunim edhe një sinergji e jashtëzakonshme. Pra ka vdek në vitin 1982 në moshën 59 vjeqare dhe për vitet e 80-ta mund të themi që kjo nuk ka qenë fatkeqësia e vetme e Nexhmie Pagarushës, humbja bashkëshortit, po ka qenë edhe humbja e vokalit të saj, sepse ajo është përball me dhe themi fatkeqësinë e saj më të madhe, humbjen e vokalit që nuk ka mund më të interpretoj në mënyrën e saj më të mirë, sikur në vitet e mëhershme, veprat të cilat i kanë interpretu deri atëherë. Kështu që prej pjesës dytë, le themi të viteve 80-ta, prej vitit 85-të tutje, prezentimet e saj shkojnë drejt
rallimit drejt zbehjes, se pastaj mos flasim vitit e 90-ta që nuk ka pasi si të interpretoj më, si që ka bërë më parë. Do me thonë, Dreqë Mulliqi paska vdekur në mosh relativisht të re, do thosha 59-veçare, kur ka mundur ndoshta edhe të krijoj edhe më shumë muzikë. Ndërsa në Nixhmia, çka ka ndikuar në humbjen e vokalit saj, ndoshta edhe aspekti emocional, apo ka momente kur ndodh kjo? Arsyet mund të jenë të ndryshme, ajo sigurisht që e ka posedur një vokal të jashtëzakonshëm, që mund të ndodhë që edhe nga prezentimet e saj të shumta ta ketë mbingarkuar vokalin e saj. Dhe në një prej intervistave të kompozitorit Fari Beqiri, kam dëgju që thotë ajo e ka keq përdor pak edhe konsumimin e duhanit, që mund të ketë qenë një prej faktorve kryesor të ketë ndiku në humbjen e zërit. Kështu që besoj që këto mund kënë qenë arsyet, ndoshta pastaj edhe mërzia pas humbjes së bashkëshortit, konsumimi i duhanit është rrit më shumë, nuk e ka pas më atë vullnetin dhe energjin si më herët, dhe normalisht kur nuk je edhe pastaj në prova të vazhdueshme dhe kështu me radhë humb ai potencial që mund ta kesh. Është diskutuar ndonjëherë edhe për identitetin e Regjo Mulliqit. Është shkruar se ai nuk është shqiptar, apo është nga Bushnjak, apo identitetet të ndryshme. Në këtë aspekt më intereson? Gjithmonë kur kemi të bëjmë me personalitetet shquara të artit, gjithmonë ekziston ajo tendenca që popujt të ndryshëm, vendet të ndryshëm, dojnë të përvetsojnë, si që ka ndodhë me shumë figurat të shquara të artit. Por, ajo që dihet është që Regjo Mulliqi vije nga Mali i Zi, por që identiteti i tij mbetet shqiptar, sepse në krijimtarinë e tij ose në veprat e tij, në disa citime ka thënë që po deshtet të dëgjoni, të dini identitetin tim, thjesht dëgjojeni muzikën time. E kur e dëgjon muzikën e Regjo Mulliqit, unë nuk besoj që ka njëri që bindet që mund të ketë pasur një identitet tjetër përveç atij shqiptar. Regjo Mulliqi është ai që ka hapë rrugën e krijimtarisë artistike muzikore për kompozitorët që kanë ardhë pas tij. Kështu që nga gjithë karriera ime në formatin e shkruar, deri më tani dashuria ime më e madhe mbetet ky libër. Do shtam duhet ende ta shijoj suksesin e arritur me këtë libër që të vazhdoj pastaj me shkrimet dhe botimet e tjera. Faleminderit për intervistën. Faleminderit shumë për ftesën, ju uroj suksese e punë të mbarë dhe juve.